Informohuni me Zhurma TV. Bëni subscribe për më shumë video. Lajmi i ëmbël, fejohet gjesti. Lajm shumë i ëmbël dhe i bukur vjen më në fund nga familja Kelmendi. Pikërisht Blerina, motra e gjestit, i ka dhënë fund beqarisë duke u fejuar, një lajm që ka tërhequr vëmendjen e fansave në rrjetet sociale. Prej kohësh ajo kishte zgjedhur të qëndronte larg vëmendjes publike, duke u tërhequr nga rrjetet sociale për të gjetur qetësi. Megjithatë, kontaktin me ndjekësit e ka ruajtur përmes Snapchatit, ku së fundmi ka ndarë momente të veçanta nga jeta e saj personale. Lajmi për fejes u konfirmua pikërisht nga fansat e gjestit, të cilët i kishin dërguar një buqet me lule dhe një letër urimi. Blerina vendosi ta ndajë këtë moment me publikun duke zbuluar një kapitull të ri në jetën e saj. Edhe pse tashmë nuk e fsheu nazën, ajo vazhdon të mbajë partnerin larg vëmendjes pas zbuluar detaje mbi identitetin e tij. Nga ana tjetër, ndërsa motra po përjeton një moment të rëndësishëm personal, gjesti duket se po përgatitet për një rikthim të fuqishëm në muzikë. Një postim enigmatik në një studio ai shfaqje duke etiketuar DJ Gimbal dhe labelin 360. Kjo ka shtuar dyshimet për një projekt të ri. Sipas burimeve, artisti po punon intensivisht për një EP të ri me 5 këngë që pritet të shënojë rikthimin më të fortë në skenë.